Tre humbjet e fundit kanë sjellë shqetësim në kampin kuksian, jo vetëm për faktin se shpërdoruan shansin për të siguruar qëndrimin direkt në kategorinë e parë, por edhe për formën që po tregojnë para finales për mbijetesë. Dy ndeshjet e mbetura do t'i shërbejnë trajnerit Fation Tafaj për të kristalizuar formacionin që do të vërë përballë ekipit nga kategoria e dytë. Në tre duelet direkt me Apollonin, Kastreotin dhe Lushnjën, Kuksi jo vetëm që u mund, por pësoi nga 2 gola. Situata është shqetësuese duke ditur se në finale nuk lejohet asnjë gabim sepse hidhet në erë i gjithë sezonit, shkruan Panorama Sport. Ndaj Pogradecit në transfert dhe më pas me Borrelli në shtëpi, Kuksian do të mundohen të rregullojnë problematikat mbi të cilët janë hasur në ndeshjet e fundit. Tafaj nuk është kërcyer as pak sa i përket titullarëve, duke hedhur në fushë lojtarët më të mirë që ka në dispozicion sepse do t'i mbajë në tonus dhe të mos ulin ritmin për finalen që do të luhet pas mbylljes së kampionatit. Si vendi i 10, Kuksit i duhet ta luajë ndeshjen shtesë me një nga ekipet e grupit B në kategorinë e dytë, ku pritet të shihet se cila do të dalë nga faza e tyre play-off. Bëhet fjalë për një mes Orikut, Butrintyt, Tomorit dhe Devollit.